A jenë shtu vdek ka dëshira? Si vjena, sot. Si klysh i vogël. Po ku e... Po një kosë më thara, unë nuk dua fare. Nuk dua të vishë. Karushi. Të bënë si fmi. Po si fmi, se dorë. Sua unë të një. Kur dusht i jo. Se kur deshte ti? Ej, ka filluar... I sekon, kur deshte? Si? Kur deshte? Po që bënë si... Jam të menu tjera gja, o shqiptare. Qa po mendonë, more, që na bënë të shikimet, na rria ty, na të si... O, jam të menu tjera gja. Si film dramatik. Por zote s'ka lidhe me ty. Hadi tu. Jo, më zdi. T'lutem? Jo. Po, tha Luizë, t'lutem. Fare, s'ma e... Më zdi sa jo. Hadi, se kam të... Kam nevoj për ty. Bën tjetëri, sigur e nga 700 halë. Bukur, bukur, kryve pun mesi. Hadi këtu. Rinë të pishina, na ishte ullur, kishte duart.